Gota na duket ocean dhe çdo puhiz e quajm furtun. Pa mundur të ngrihemi nga përditshmëria pa par dot më larg se nesërmja, mungesa e vetdijes kombëtare mund të konsiderohet si një nga mëkatet më të mëdha të kësaj sale në 30 vjet. Shëmbullin më të qartë të kësaj politike të mbrapsh sa po e dëgjuat dhe sa po doli nga kjo salë. Është krijuar një bashkëtes gati fatale mes asaj që janë realisht çështjet e shoqërisë dhe të interesit Shqipërisë dhe hallet e politikës. Politika i ka tregtuar dhe jo pa sukses hallet e saj si hallet e publikut dhe si hallet e Shqipërisë. Dhe vetë publiku, fatkeqësisht, shpesh i ka konsideruar këto halle si hallet e tij. Në emër të saj, qytetarët janë derdhur në sheshe dhe kanë protestuar, janë ndeshur me njëri tjetrin dhe janë vrarë. Kanë futur vota në kuti dhe i kanë numruar votat si që ju është dashur. Janë zënë dhe janë darë. Janë ndeshur si tifozë në shkallët e stadiumit për këta që vinë, helmojnë, podiumet këtu. Kurse loja bëj gjetëk, i vetëmi ngushëllim, kështu e ka politika. Por ne jemi pak për të ndarë kaj shumë me njëri tjetrin për hirë të tyre, e këtyre hijeve të vjetra. Po të shihet qofte dhe një seancë e vetme, e këti parlamenti, apo dhe parlamenteve të mërparshëm shumë kush, del dhe flet në emër të popullit, në emër të votusit, në emër të Shqipërisë. Por grisni vetëm për një qast, ambalajin dhe do të shini se i gjitha ka një kuptim dhe një thelb tjetër. Këtu në këtë sal flitet ndryshe dhe mendohet për tjetër gjë në thelb. Mendohet për pushtetin dhe për fitimet e ti. Mendohet për ato që janë humbur dhe ato që mund t'ishin. Por pushtetin si qëllim në vetë vete dhe jo si mjet për të realizuar qëllimet mira. Ne, shumica socialiste, jemi munduar të bëjmë ndryshim. Por edhe ne, shpesh jemi thirrur në betejë dhe na është dashur të luftojmë betejë që na kanë shfokusuar nga qëllimi final i çdo qeverisje të mbarë, përmirësimi i jetës së përditshme të qytetarit dhe zhvillimi i vendit tonë të jashtëzakonshëm. Në të djeshmen tonë tashmë të largët, edhe në opozitë kemi gabuar. Ishim reflektiv dhe kundërshtues ndaj çdo iniciative që vinte nga këto tryeza. Dhe na dukej se bënim politikë. Doni një shembull? Këtu e 12 vjet më parë, kur diskutoi heqja e vizave të shqiptarve, kishte mes nesh socialist, edhe të ndershëm, edhe të mençur, po të doni, që e konsideronin këtë një fat të tillë, një bonus që qeveria e Berishës do ta përdorte ndaj nesh në zgjedhje. Natyrisht që e donim heqjen e vizave, por donim ta bënim ne dhe jo kundërshtarët tanë. Mendonim gabimisht se suksesi i tyre ishte dështimi ynë dhe anasjeltas, duke besuar gabimisht se triumfi ynë do duhet të ngrihej mbi dështimet tuaja. Por, orientimi dhe udhëheqësia e forcës politike në vite nuk ju dha kur kësaj ngasjeje, sa do e fort që t'ishte. Jemi ndarë shpejt nga ky mëkat fillestar i politikës, sot e gjykojmë ndryshe dhe ky bën ndryshimin në thelb mes nesh. Ju keni mbetur ende në vitet 90. Ju flisni njësoj si në vitet 90, ju veproni njësoj, po flasë për ato që folën, jo për ju se ju s'keni folë akoma. Ne shohim të nesërmen. Keni përmendur shpesh shishet e shampanjës që janë hapur para kohe për çeljen e negociatave. Por jeni ju që keni pirë shampanjë kur negociatat, jo për fajin tonë, kanë munguar të hapen. Tani jemi në një moment historik. Është bërë e qartë edhe për të verbrit, është e dukshme për të gjithë ata që mbyllin sytë dhe nuk shojnë realitetin që vonesat nuk kanë të bëjnë me Shqipërinë, por me një veto absurde Bullgarisë. Lutem që kuptojni që Shqipëria vetë, por dhe koha ka ndryshuar, ka bënë shumë rrugë, ju ka lënë pas. Parvarësisht se ju keni mbetur në të njëjtin apel të vazhdueshëm dhe të lodhshëm të leadershipit tuaj. Në kufit e Evropës ka luftë, dhe kjo luftë ka prekur jo vetëm Kievin dhe Mariupolin, por dhe Tiranën dhe Londrën dhe Parisin, ka prekur dhe Shkupin dhe Sofjen.
Kjo kohë e re nuk i pranon sjelljet e vjetra. Një Shqipëri më pranë Evropës në Evropë është një Shqipëri më e sigurt. E njëjta histori vlen edhe për rajonin. Ne sot votojmë një rezolut për dënimin, për kujtimin dhe nderimin. Nderimin e viktimave të genocidit në Srebrenicë dhe shpalljen e datës 11 korrik si ditën e përkujtimit të këtij genocidi. Një përkujtim drithërues për ata mira, burra, gra, vitur, të një masakre brutale që regjimi shovinist, kriminal i Miloševićit shkaktoi në luftrat e para në Evropë pas luftës së dytë botërore. Çfarë problemi pas kemi ne përmendim regjimin e Miloševićit? Po ai që e thot këtë gjë, turpin e ka të tij, dhe nuk mund të jetë ky turpi ynë. Nuk është vetëm një omazh për viktimat, të gjithë ata burra e djem për ato jetë të këputura që u shuan, por dhe një konfirmim i qëndrimit ton historik për të dënuar fuqimisht çdo prirje apo veprim për ta mohuar gjenocidin e kryer në Srebrenicë, fshehjen e motiveve apo lavdrimin e autorëve, ideatorëve dhe mbështetësve të këtij gjenocidi. Kosova ishte tragjedia e fundit që u luajt në këtë cep të Evropës. Aty nisi dhe aty mbaroi lufta që shëmbi ish Jugosllavinë si një krijesë artificiale, e cila nuk mundi të bëhet stre popujve dhe komësive të ndryshme dhe feve të ndryshme. Kosova pagoi me çmimin e gjakut, lirinë dhe flamurin e saj duke u bërë shteti më i ri i Evropës. Ai gjak, ato sakrificat jashtëzakonshme, ai tmerr i pasosur i luftës kërkon të shpaguhet me falje, kërkon të jetë klithma për të mos harruar kur, se nacionalizmi kriminal është një kancer që mund të përsëritet kudo gjetë nëse harrohet se çfarë shkakton. Qëndrimi ynë është i qartë. Njoja e Republikës Kosovës është rruga e vetme që e bën rajonin ton më të sigurt, e bën Evropën më të prekshme dhe më të afërt, i jep paqes një shans në rajon. Çfarë harrohet përsëritet dhe ne nuk harrojmë. Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar 8 rezoluta dhe 11 deklarata për Kosovën, nga 1991 deri në 2021. Ne nuk mbetemi te rezolutat, por e kemi bërë të qartë me aktet tona, nga samitet e BE-s te samitet e NATO-s, në Këshillin e Sigurimit e në Këshillin e Evropës e kudo tjetër se Kosovës ja mbrojmë interesat të shkuarën dhe të ardhmen me të gjithë fuqinë e ndikimit tonë. Dhe shohim leksionet e hidhura nga e shkuara duke parë të ardhmen në sy, jo tanke në kufi, por kamion mallrash, jo ushtar, por udhëtar, jo bashkëluftues, por bashkëjetes. Ne jemi një popull që e kemi provuar gjenocidin në shekuj, kemi mbijetuar vetëm sepse kemi qenë bashkë, sepse kemi kuptuar që në këtë botë të madhe bëhemi edhe më të veçël nëse na ndajnë të ligjtë mes nesh. Shqiptarët andej e këtej kufirit nuk kanë qenë kur në pozitë më të favorshme se sot, por po sot ka shumë shqiptarë që ikin, shumë të tjerë që mendojnë për tikur. Ne të gjithë duhet të bëjmë më shumë këtu në Kosovë, në rajon, për të krijuar një ambient më të përshtatshëm për të gjithë fëmijët e këtij kombi dhe këtij rajoni. Koha nuk ma lejon të zgjatem dhe tjera, por kam një apel të fundit. Ne duhet të identifikojmë ato gjëra që na bashkojnë, jo të biem me molotov shtyllave që na bashkojnë. Sepse kriza godet njësoj, si patronazhistin në Tropoj, ashtu dhe demokratin në Sarandë. Dhe duhet të identifikojmë këto, jo vetëm për integrimin si çështjen vetvete, por mbi të gjitha për zhvillimin e Shqipërisë. Sot para kryeministrisë ka një protestë. Shpresoj të mos habiteni nëse ju them që është një gjë mjaft e mirë që qytetarët dalin bulevard. Ju a thot një njeri që ka kaluar ditë të tëra në po atë bulevard duke protestuar me uri për lirinë e votës për një të drejtë që ai që foli na e mohoi. Do doja aty të shihja ata, të cilët po i godet kriza dhe jo ata që janë bashk aksioner në shpërsimin e saj. Do doja qytetarë që numrojnë lekët e fundvitit dhe jo ata që vinë në bulevard me Range Rover dhe i përdorin ata si mish për topat e luftës për pushtet. Do doja të shikoja qytetarët e së nesërmes dhe jo fantazmat e së shkuarës, jo komunistin e fundit e Evropës që kërkon të rivi sërish në pushtet. Pi ujë, Sali, kudo t'jesh.
është vap dhe të pret një mbasdite e lodhshme në shesh. Ty dhe flamujt e lodhur të protestës tënde vetmitare dhe private, po kërkon të rishpikësh vetë vetën, por t'i e di edhe vetë se uji yt ka sosur. Ke thyer kaq shpesh gotën tonë, ngri furtunën e radhës në gotën tënde të përbashkët, dëmto mjedisin tonë të përbashkët, përfundoni se mbaroi ka grupi, por mos kujto se dhe ata që ke rrotull nuk e din që janë thjesht mercenar në një luftë që nuk ju përket. Për paradoks, protestuesit më të ashpër ndaj kësaj qeverisje, të pak naqurit më të mdhenj me këtë qeverisje, do t'i keni përballë. Do t'jetë në katin e dytë të kryeministrisë Sali, aty nga ku ti shije gardën që qëllonte mbi protestuesit, do të shohësh jo kryeministrin, por krye protestuesin. Faleminderit.